Banorët e fshatit Maricaj në njësinë administrative Luftin në bashkinë me Maliaj vijojnë të ruajnë me fanatizëm traditat e hershme të zonës, ku blegtoria mbetet aktiviteti kryesor i jetesës së përditshme. Pavarësisht kushteve të vështira dhe largimit të shumë familjeve ndër vite, ata që kanë mbetur në fshat vazhdojnë të përkushtohen punëve të tokës dhe bagëtisë, duke mbajtur gjallë një mënyrë jetese që është trashëguar brez pas brezi. Fshati Maricaj dem babadem ka qenë me tradita fshati mbledhur, i ka pasur tëra rekurset të mira, po tani ja ka të ndisur një 10-15 shtëpi, edhe ta ka ngejur, ta ka mere tani me blegtori edhe bujësi po thuaj se zero fare. Këtu me fshati ka qenë aftësisht 100 banor dhe merren me blegtori, me gjallëri, kështu si se shikoni, fshati mirë, me tradita, me të tëra të mirat. Tani janë larguar banorët, ca në Durrës, ca në Tiranë, ca ja përjashtë shtetit, kemi ngelur rreth 30 banorë. Blegtori kanë dhe produktet i çojnë në Baxho. Investime ka patur në fshat? Po, ka patur. Erdhi asfalti, na i bëri ai kryetari, po ja shkolla është këtu, po e mira është duan dhe një të ishte një shëndetësi e vogël. Ujë është, po edhe shkollat ketë edhe një rregullim, një thurje më të mirë akoma. Sa fëmijë ka kjo shkollë? Po rreth një 12 po. Me kopësh, me shkollë, me të gjitha. Mblidhen nga fshatrat e tjera apo vetëm të fshatit? Po ka është edhe të Vagalatit. Fshati ynë është një fshat i mirë, fshat që ka pas popullsinë, ka pas 100 familje, po sot kanë arritur rreth 10 familje. Janë 10 familje. Është një fshat me tradita, fshat që mban blegtori, mban dhe bujësinë, i bën të dyja blegtori e bujësi, por sot janë pak familje që i mbajnë. Janë mbi 3-4 familje që kanë blegtori. Dhe ta bujësia nuk bëhet. Vinë kasapët nga rrethet, nga Vlora, nga Tirana, dhe i marrin, ndërsa qumshi çojnë në Ardhmadhe në Baxho, është Baxho në Ardhmadhe. Si familje janë 10-12 familje, si popullsi janë rreth 30 veta. Ata që janë ngelur ca me blegtori, ca me bujqësi, kaq. S'ka shumë njerëz. Pak janë, shumë pak. Ku i shesin produktet sa që kanë blegtori? Shumica e shpjen Baxho në fakt, qumshti. Edhe atje pastaj bëjnë një djathje, gjizje që e bëjnë. Maricaj ka qenë një fshat me tradita? Po, me tradita të mira bile. Me shumë të mira. Po tani kanë ikur, kanë mbetur pak edhe. Po mirë, sado që kanë ngelu pak mirë. Kjo periudhë e vitit konsiderohet si më e bukura për banorët e Maricajt, pasi përveç angazhimeve të përditshme me punët e stinës, fshati gjallërohet edhe me kthimin e emigrantëve. Ata rikthehen për të vizituar familjet dhe për të kaluar kohë në vendlindje, duke sjellë jetë, kujtime dhe emocione në fshatin që ndonëse i vogël në numër banorësh, mbetet i pasur me tradita dhe mikpritje. Përpiqem të jem në çdo festë që bën fshatit, jem në pjesëmarrje, jati është vendi ku jam lindur, ku jam rritur, kam mall, takoj fshatarët me ata që jam rritur, kam qenë me shokët e mi të shkollës, takoj shoqen time pas 30 vjetësh. Po vinë emigrantët, po kanë ardhur, po si vjet jo, si vjet është gjëja më e mirë që po e bëjmë. Vinë emigrantë, bile kanë bërë edhe, ka familje që kanë bërë shtëpi. Kanë ndërtuar shtëpi, në fshat nuk kanë ardhur. Ka nostalgji për fshatin? Shumë, kanë shumë nostalgji. Kthehen çdo vit në fshat? Kanë ardhur çdo vit, vinë çdo vit, në çdo stinë. Po, kthehen, sidomos tani në këto kohët e beharit vinë. Kthehen. Shumica vjen tani vjen. Ikin vinë në gusht edhe ikin në fundi shtatorit. Pavarësisht largimit të shumë banorëve ndër vite, Maricaj i mbetet një fshat që ruan identitetin dhe traditat e tij të hershme. Jeta e përditshme atyre që kanë mbetur vijon me përkushtim ndaj blegtorisë dhe tokës, ndërsa rikthimi i emigrantëve në vendlindje sjell gjallëri dhe emocione të veçanta në fshat. Banorët shpresojnë që me kalimin e kohës kjo zonë të mos humbasë jetën e saj dhe të vazhdojë të mbetet e lidhur me rrënjet dhe traditën.